Qmej ndo por mos i qaj trapin që këndurës time. As natës që më mbyt. Zagarët që do të më palojnë do t'i zjedh vet. Dhe do t'i shkri në djerë se sperm. Kur më mërzine do t'i flak në kosh, si peceta letre të përdorur ambas seksin. Dhe po të mos mdoj qefi, nuk do të bëja zbanj. Do të ashtu edhe një tjetër të lëpi dukma dhe një mashkull i të shkuar në mua në lëkurën time indiferente, basi kam baruar. Gjetja vulgare zotit ishte pikërisht në grop gruaje, ku burat derdhin beturinat e energjisë negative të krijuara nga veta i. Dhe lindin varfanjak të tjerë me shformime, njerëz me dëshpërimin e llogaritur në ADN. Pastaj bëjmë konferenca ndër planetare, gradojmë profesor për zbuluar gjëra të zbuluara. Vetëm gropën e gruas nuk e studiuan asnjëherë. Gjendjen e saj fatale merr të rënd nga legjet e ndenjura.